Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Para finales së madhe, familjarët e Gjestit bëjnë njoftimin e rëndësishëm. Me rastin e finales së madhe, të afërmit e Gjestit që menaxhojnë llogarinë e tij në Instagram, kanë dalë me një njoftim të rëndësishëm për të gjithë fansat. Para dy ditësh u lajmërua se në mbështetje të Gjestit për finalen e formatit në fjalë, ditën e shtunë në orën 16:30 do të organizohet grumbullimi i fansave dhe të afërmve të tij. Mirëpo para pak çaste ata kanë njoftuar që organizimi në fjalë të bëhet që në orën 15 në mënyrë që të anashkalojnë vonesat. Ky njoftim tregon seriozitetin dhe organizimin e tyre për të mirëpritur Gjestin si fitues.